Emigrantët që janë kthyer në vendlindje për të kaluar pushimet verore, po shfrytëzojnë momentin për të kryer procedurat për legalizimin e objekteve të tyre, duke krijuar fluks dhe radhë të gjata në zyrat e Aluiznit dhe në zyrat e regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës. Për të eliminuar fluksin e lartë, stafi i Aluiznit në Durrës po punon me orare të zgjatura. Flamur Gjuzi, kreu i Aluiznit në Durrës, deklaron se po ofrohet shërbim në të 7 ditët e javës dhe po punohet me orare të zgjatura për të shmangur radhët. Vetëm për këtë periudhë rreth 2 muajore kemi arritur në shifrën e rreth 3000 lejeve të dhëna për këtë kategori qytetarësh dhe siç e shikoni, pothuajse radhat vazhdojnë të jenë. Vlen të theksohet që po punojmë me orare 8 zgjatura deri rreth orës 20:00 të darkës. Teksa tekson se puna po ecën me ritme të mira, Gjuzi shton se problemi vetëm për Aluiznin në Durrës mbetet bllokimi i zonës arkeologjike A dhe B. Mbi 10.000 objekte informale janë ndërtuar në 25 vitet e fundit në këto dy zona të qytetit të Durrësit.